buzë, që kësim bëthën trash, kur pesha, so, po du me plas. Po du me plas. Nalt posht, nalt, nalt posht, posht. Pa Photoshop nuk jam të të njoft. Jam të të njoft. Po, e ka kështë të bërtive që... Instagram e hull, e life e trash, bitch, ti nuk i klas. Nuk i klas. U, u. Klas, ka. Të lutëm.